Partia Demokratike ka depozituar një padi në gjykatën kushtetuese kundër projektit të portit të Durrësit, që e cilëson si mega aferën më të madhe korruptive të qeverisë Rama. Padia u dorëzua në emër të Partisë Demokratike nga Oert Bylykbashi, i cili tha se marrveshja për portin e Durrësit është grabitje e pasurisë publike. Një aferë e gatuar në fshehtësi, jo thjesht me mungesën e transparencës, por e bërë qëllimisht kështu sepse një grabitje tillë e pasurisë publike për interesa private, marrja e pronës qytetarëve jo thjesht Durrësit, por të Republikës Shqipërisë, porti strategjik i Durrësit dhe dhënia për interesa përfitimi individësh privat nën petkun e investitorëve strategjik, por në fakt me kompani offshore të cilën që pas tyre qëndrojnë interesat e pushtetarëve. Pikërisht këtë, siç e kishim premtuar, ne e godasim në gjykatën kushtetuese. Opozita e kundërshton marrëveshjen e portit të Durrësit, pasi sipas saj investitorit po i dhurohet një pasuri publike që u përket të gjithë shqiptarëve. Shkuarja tek dhënia me koncensione individësh, kompanish, pa marë parasysh fare, jo vetëm kërkesën e kushtetutës apo të ligjit shqiptar, që t'jen të gjithë për barabartë, për para ligjit, e edhe për para mundësive ekonomike, po dhe detyrimin e Shqipëris në kuadrin e MSA-s që ta ketë këtë të hapur edhe për kompanit europiane, këtë mund t'a bëj vetëm një individi cili ka centralizuar të gjitha pushtetet në thyrje, të gjitha parimet ndarjes pushteteve, Edi Rama. Bylykbashi tha se Partia Demokratike do t'a çojë deri në fund këtë betejë dhe i bëri apel gjykatës kushtetuese të qëndrojë në nivelin e detyrës për të mbrojtur interesin publik.